Gazetari Adriatic Doçi u paraqit sot në prokurorinë e posaçme antikorrupsion për të depozituar një kallëzim penal ndaj dy prokurorëve Klodia Mbraho dhe Ened Nakuçi, si dhe ndaj zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Kallëzimi ka të bëjë me hetimet për incineratorin e Elbasanit, ku sipas Gazetari Doçi, dy prokurorët e SPAK kanë fshehur prova dhe kanë devijuar qëllimisht hetimet për të mos çuar përpara drejtësisë zyrtarin e lartë socialist dhe një nga firmatarët e incineratorit Arben Ahmetaj. Bordi i Transparencës ka ulur çmimin për naftën dhe benzinën duke lënë të pandryshuar atë të gazit. Çmimi i shitjes me pakicë naftës do të jetë jo më shumë se 196 lek litri, kurse i benzinës jo më shumë se 175 lek litri. Çmimi i shitjes me pakicë i nën produktit gaz do të jetë 69 lek litri. Një oftimi për bombë pranë detorisë së kufirit në kryeqytet alarmoi policinë këtë të premte. Në vendngjarje u gjet një çantë dyshimt, por rezultoi se alarmi ishte i rrem, pasi brenda në çantë ndodheshin vetëm disa rroba. Rritja e masave të sigurisë në veri të Kosovës ka vënë në alarm Beogradin. Pas drejtorit të zyrës për Kosovën Petar Petković, edhe kryeministria e Serbisë Ana Brnabić deklaroi se po shqyrtohet mundësia e dërgimit të 1000 trupave në Kosovë sipas kushteve të rezolutës 1244 të Kombeve të Bashkuara. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, me anë të një statusi në rrjetet sociale, tha se ka ikur koha e policëve dhe ushtarëve serb në Kosovë. Izmir Smajle dhe dy drejtues të Federatës Atletikës Gjergj Ruli dhe Nikolin Dionisi mund të përballen me një përjashtim pasi akuzohen për falsifikim të informacioneve të cilat e kanë ndihmuar atletin të shkojë në lojrat olimpike të Tokios. Ata mund të dënohen për shkelje disiplinore të një gare të zhvilluar në maj të vitit 2021 në Shqipëri në kërcim për së gjati.